Dhe nëse ka një gabim strategjik edhe te politika jon, ose shumica partive politike, njëherë pas edhe te Quinti, njëherë me sukses. Njëherë mbjedhje industriale, e ma ne në zgjedhje ku s'ka pas mbjedhje industriale. Mbjedhje industriale, po 2.2% i keni marrë. Po me 42% vjedhun apo. Në votimin e thaqit president, ju pa të qëndru vetëm një fjalim të shkurt dhe pa të dal nga se shansa, ishte ashtu. Jo, une në kohë kur është zgjedh zoti thaqi president, mu opozita e bashkuar atërë, më pa delegu me qenë pjesë në komision, i cili njëhë votat. Atë fjalimin e kom para, për cilin e ke fjallë. Para zgjedhjes. Para votimit? Para, disa ditë për para. Ma herët është taj. E tash, skera politike sot kishte me uduk totalisht ndryshe, të kishte me pas sukses ideja Vlanit në vitin 2014. Nëso ndryshe Kosovë politik tjetër si. Ndryshe do të kishte me qenë rjedha e na, me siguri nuk do të mireshim me dialog tash 10 vjet mas, edhe pse perëndimi atëherë nuk e donte Vlanin, mu për shkak dialogu, duke menduar se do të sabotohet e çka do të prishet, po çe ku jemi. Edhe mendoj që konfiguracioni i forcave politike kishte me qenë tjetër se sa që është sot. Nuk do të rritë e ka qënë vetë vendosje? Do të ishte ndryshe, sepse ato 4 parti atëherë do të kishin, do të provonin të qeverisnin bashkë, do të kishin shumë a shumë kontrol në dinami tjetër. Unë kom qenë ujithtar që PDK shkojnë opozit, sepse i duhej të ishte në opozit. Dhe, adin, shpesh e mendoj edhe në biseda me miqë, cili është një moment në kombinimet e partijake në Kosovë, cilja ka mujtë me qenë ndryshe, por nuk është kjo e Vlanit, kjo është bindja jeme. Dështë a e pari dhe pani i dyti? Se dhe si kur të mos formohi pra koalicioni PDK-AK, o të kishte me pas sukses Vlani, s'kishte me mrin pan kur. Nuk kishte me mrite ajo pik. Dhe tjetër kishte me qenë kohja e qësoj Kosove. Nuk e dim si do të... Unë e vetëm këm pak ma optimistik kishte me qenë pak ma ndryshe. Saj përket skenës politike sa që jemi sot. Mendoj që kishte me pas ma shumë kulturë politike, ma të zhvillume se sa që ka, sepse neve mandej krijimi që aty në bloqeve, ajo të qënë në përplasjet madhet mrenshme, ku nasot jemi në shoqëria, njerës në Kosovë janë të ndamën dysh, edhe nuk ka në mes ma. Polarizimet nuk janë të shëndechme.